après, un résultat. Mon soi, c'est ça, c'est mon amène trois, c'est ça, puis c'est un homme où j'étais à drink. Si je n'ai pas si tu contribues pour ce monument, le cédétaire doit t'abonner de pondre, c'est ça. Il y avait une chèvre, c'est ça, është e mundshme që edhe fshatar këtu ta mirëmbajnë të monument, sepse është shumë e rëndësishme edhe për zonën aty. Edhe unë bëj thirrje ministrisë kompetente dhe zyre kompetente që ta mundësojnë restaurimin dhe financimin të tjera për qytetin Lezhë, sepse qyteti Lezhë është një nga qytetet me histori shumë të madhe dhe është një kryqëzim të kulturës shqiptare në qytetin Lezhë. Prandaj, ftoj të gjithë zyret kompetente, ministrinë kompetente që ka në dorë fondet, që t'ja mundësojnë që ne ta zbulojmë historinë tonë, sepse po na tjetërsojnë të tjerët. A do vazhdoni një tjetër kontributin tuaj në bëjtë të tjera? Do jetë shumë e kënaqësi që të marr pjesë me mikun Paulin, në çdo match sa mundësi kemi, do ta bëjmë patjetër. Bravo.